Shqipëria do të vijojë të jetë në ndikimin e valës së të nxehtit me origjinë nga Afrika edhe ditët e fundit të javës. Pavarësisht se parashikohet një rënje e lehtë e vlerave të termometrit, meteorologët thonë se temperatura do të jenë të pazakonta për qershorin. Nuk mund të themi që do të jemi në temperatura normale për sa i përket qershorit, por do të kemi temperatura disi më të pranueshme se ato që përjetuam gjatë valës së të nxehtit, ku territori shqiptar ka përjetuar temperatura ekstremisht të larta për muajin në të cilin ne ndodhemi, gati 12.5 gradë Celsius më të larta se sa duhet të regjistrohet për sa i përket këtij muaji. Elbasan, Berat dhe Gjirokastër me temperaturat më të larta, po ashtu Tirana pritet të ketë maksimum e ditën e sotme që shkojnë shumë pranë vlerave 39 gradë Celsius, Shkodra po ashtu. Më e ndjeshme, rënja e temperaturave do të jetë të dielën në disa prej qyteteve të vendit. Dita e diel maksimume të cilat do të regjistrohen në vlerën 38 gradë Celsius. Këto do të mbeten kryesisht në zonat jugore, pasi aty janë edhe temperaturat më të larta. Kryeqyteti Shkodra do të jetë në vlerës 36-37 gradë Celsius, Via Bregdetare po ashtu. Java e ardhshme pritet të jetë më e freskët se kjo që po mbyllim, ku shënua dhe temperatura rekord. Dita e premte ka sjellë temperatura në territorin shqiptar deri në 42.5 gradë Celsius në qarkun e Beratit.